Po. Kur i kthyem? Ju do thoni ku do ikim. Po, e pra, ku do ikim? Do ikim diku po si se lam të një herë këtë vajzë të pinë ujin e qetë fare. Ja gjithmonë këtu. Na jo pi ujin dhe në grik. Pi ujin dhe se çka kshu e hedh pastaj ujin se nuk jeni. Po jeni ju shumë gazmorë, më dhe më bëni qeshë. Jo gazmorë, shakator. Shakator, humorist. Shakator. Shakator. Edhe këtu do më kundërshtosh. Ba, ba, dëgjo pak, do t'ikim tek një kolaj me personazhet. Ikim jard në video të virak. Na duron do më. Po, me personazhet virak me ata që kanë bërë namin, zoti ma nuk ditë, e me doba më tjesh ditën e zotë. Janë shumë që kanë bërë namin, rrezik mbaron emisioni duke e parë këtë video. Jo, disa për tyre dhe do të kthehemi pas pak në studio me dy nga personazhet që kanë qënë viral, pra, por që kanë dhenë ato deklaratet ato historit e jetës shumë veçanta. E ndjekim kolajet e kthehemi në studio. Pranvera erdi në dyra tonë, është gjithi një gëzim. Vjen në përzemra tona, në ngriti një fole. Wow! Super! Dhe kur njojta me burin time, punoj atyre në një kafe. Kafe shop, në një restorant, edhe isha si kamariere atëri këtu në Greqi, edhe erdi burri atje për të pirë kafe, edhe unë isha bashkë me motrën. Edhe kur shikon ai në fillim, ishte në kuzhinina dhe pasaj doli. Edhe më shikon mua, fillon të flasin dhe ashtu, të bizedojmë, edhe dele dhe Nina pas pak, mi po unë isha... Kësha bajtë përnda në kuzhin dhe doli Nina, dhe a i vajzdoj mua betin, me Nina. Edhe asa, shok kur dona dhe unë, edhe tha, po sa kam birë kështu, se është edhe drekë, tha. Zdu ta imaginoj të kisha qënë vënd ati. Kur ka lindur në fillim fare vajza ime, Mirela, ja kemi fotën të të familjës, është kjo? Bo, kun kam kaluar një tragedi shumë të madhe, sepse kjo Mirela, goca ime, studionte në Italinë, Firenze, për mjekësi molekulare, dhe në vitin e tretë fakultetit, ajo bëri një aksident dhe humbi jetën, pas 19 ditësh. Dhe unë, pastaj Mirelën, e kam futur një kasafort të vogël, dhe nuk bajmën si ka mardhur nga Italia këtu, vetëm një gjë që tërë mjekë dhe tërë personeli maternitetit të vjetër më kam bajtur psikologjin time dhe unë pastaj e kalova me një intensitet të madhë pune dhe duke menduar që kisha dhe djalin, duke menduar që kisha dhe verën dhe natyrisht që jeta do vazhdonte. Për shumë vajza dhe gra që përjetojnë të njëjtën gjë si ty, Armida, që kanë heshur mitrën dhe kanë kaluar edhe këtë pjesën. Si është seksi për një grua pa mitër? Për mua, faktikisht, seksi, unë nuk kam qenë nga mbase kategoria, më shtuar dëshirë seksuale e ardhëmisht, nuk e kam pasur një video në të ullët. Armida, sa ko për gratë që mund të nadigjojnë që kanë kaluar të njëtin operacion si ti, sa ko pas operacionit ti ke mundur të kryesh marrëdhënia? Tani, duke ndjekur dhe këshillat e mjekëve, ajo është periudha është deri në 8 javë. Kështu që dhe unë zbatova çdo gjë. A, zbatova, oke. Nuk isha ndërmon të adhoja këtë gjë. Po, e vërtet, është e theva regullin. Dhe kam dhjuar qarë të ndajnë e mi motër, të më pyëti. Po, aty është adrenalina, kur ty regullin. Dhe ti je gjitha ndej, pas e të shumë edhe grishisht tope, tope, papagallos, kush nuk e di është. Janë këto njëre të tua. Qa ka pile para njave? Gjera u e, të fala topave, mire, të fala paci, të fala paci. Pasaj më këthejet, dhe lënë makinën, dhe mua, pas më nje mua, pasaj njëja që ishte një nga klientët, mishte e mindë, dhe njëre se kanë lënë lekë shumë, jashtë të lënë shumë. Edhe ikse lënë lekët për këtë? Gjera u të fala topave. Dhe lënë për të mua rea, se këtë që e njështë, të që mund t'i dhe një 5 milion që pa probleme. Ashtu, ha? Fans, jashtu, po nuk e njojta se ishte me makinë shpet dhe ishte me pas dite.
Gjera, më thala, tashun ky zë, edhe kjo e papagalli tash, ka një lidhje. Pasaj më doni pozicion me njëjtë, tha. Nuk ka vetë gjithë ato lekë. Tash na jap ndonjë lekë. Kemi dur keq me duket. Këtë qeshën më originali që kam të gjuar një edhe në tjive. Me lotë. Êshtë fantastik. Po ju të bëjmë për qeshën vetë, la që të bëjmë një shkëtë. Po të të shtopë të qeshën, pra që ta bërë edhe një të qeshën, dhe ka i zemër. Je fantastik, të betohem, je fantastik. Je fantastik. Je fantastik. Qështë që farë të thonë për të të qeshën që e pas ke ka i shtipia? Ma nuk ka den njeri në botë që të thotë, po vetëm këtë qeshën të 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 kele, Allah unë arru. Gjithë me qeshën jam me mërë. Që ku kam të njeri, që kam të njeri. Këte e kam pas. E ke pas qëtë më. Ba, shikoni kështu të njeri, që bëjmë. Që është kuj që bëjmë shu, kërë shikon të burë, alamet burë. O, zot! Êshtë pa më të shumë dhe në dalë. Wow, wow, pa, gjysi, pa, ju diri të erë, dhe se na ke knashme. O, e bukur! Sa e bukur që është kjo. Jam shumë e lumë tërë, jam e knashme. Shiko, unë kam përshtypjen që me që tje ke kash pik të dopët Anastasia, do ju mbetet shefi, gjithë fisit, gjithë atyre një përmbesta të tjerë që ke, fmive, do thonë, doli nëna vetë me Anastasia në televizor. Po kjo mësor, mi mësor. E mësor, e mësor. Në të një po shikoj Anastasia shumë të prekur dhe të emocionuar dhe nga videot, dhe duke që atë e mërë shumë adhi për ty dhe kemë adhe një shumë dhe qanë. Kurë se kjo dua ikën e më la vetë mua atje, më zite e për më fiste gjitë më, no e bukur, që të më mërë zite e shau. Vini i presë me lëzime, kur iki në mërë zite mi edhe. Nuk qamë në sytë tyre, po më nja, se u jam patur familjet madhe, tani... Kam gëllur vetëm në shpi. Por ka ndruar jetë bashkëshorë, ti ka shën i ri. 61 vjeqë. E ke vuajtur jetesën pa ato më mbrapa? E kam përjetuar shumë keqë. Se mu... A i më mbante shumë, do me tenë, në bazdekjes të djalit. Ishte i vetëmi person që, do me tenë, më ndimonte shumë. Nëna, ti thej që i ke pasur, pra këto dy fatkejsi, i ke pasur në kota... Bas 6 vjetëve të djalit, mu vra burri. Edhe aji kur qanja për djalin, aji thoshte, mjaft në dire se djali është dhe pjesa ime, lere një pjesë për mua, mos qaj ti, me lere mua se unë qaj nga brenda, nuk qaj, se aji nuk shfaqe i këshu. Si bura që duan në bajnë po. Si bururia që ishte e këshu. Edhe, mirë po, edhe aji e përjetovi shumë keqë, këmë bjene djalit, ishte fëmija i parë, do me thëne, 23 vjeqë. Mua më bëri një takim të veçantë që unë takova Luizin, dhe jam do me thënë, mbas Luizit, ju takova dhe juve që qënë këtë kajtë të mirë. Oh, falemderit shumë. Dhe ishala të jini të lumë tërë gjithë jetën, se jetë është shumë pak. Po, e vërtet, e vërtet, falemderit shumë. Kure do. Kurse do, vazhdojnë, edhe ti nuk e do. Në ke dhënë sa mësime sotë në nash, në kanë betur këtu. Êshtë pak se unë e provova jetën. Unë sarita do të kënaj qasë njerë, se he, luftë, për erdi puna, ndodhën fatkejcit, i ku mbaroj historia. Të cupi po ashtu i kjo, vazhdojnë. Së doja shumë që të qojë Antonella dhe të shikojnë që është një grua e familjes, është një grua e shëndetshme, është një grua e bukur, një grua e sukseshme, pra i ka të gjitha. Shumë faleminderit. Kjo është të gjitha. Dhe shumë komplimente. Wow! A u këthyje ma sa bukur, si këthyje një post, duke parë... Se ato kuklat me kurdisje... Jo, duke parë gjitha ato njërës që kemi intervistuar, gjitha ato intervista... Po, më gjam, po, më shpirt, po ashtu... E treta e vërteta do jetë për Jessica-n. A, oke. Qera tretë, tashma. Tretë vërteta? E treta e vërteta. Treta është apo e katërta? A, uja, kesh me numërime t'i pëllëre. Gjithësësi, nuk ka farë rëndësi i resatë është. A, bravo. Rëndësishme është sot, në puntatën e fundit, dhe në fakt për në të reguar
për intervistat që e ka qenë pjesë në emisionin ton, edhe për intervistën bashkë me partnerin e saj me Denisin, por edhe për intervistën që pati me gjyshen e saj. Një nga ato intervistat shumë me emocion, për treguar edhe marrëdhënien që ka ajo me gjyshen, edhe fakti që ajo bën her pas here surpriza gjyshes së saj, dhe ajo që është bërë tetë virale ka qenë kur ajo që në një nga koncertet e Luis Sejlit, dhe e ka surprizuar, duke e thënë në një farë mënyre dhe gjyshe saj, tani u shërova. Kjo ka qenë deklarata që ka bërë buj dhe më pas ato të dyja në emision kanë treguar edhe marrëdhënie me njëra tjetërën dhe gjyshe e Jessica-s tregoi dhe historinë e saj shumë të dhimbshme. Tashmë e kemi Jessica-n dhe do të lidhemi me Skype. Mirëmëngjes! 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 Po si e ka qenë bukur moj? Mirë se na u ktheve, mirë se na u ktheve sërish. Faleminderit, mirë se ju gjeta, shpresoj të jesh shumë e madhe. Gjesi, si ka ecur sa herë që e ke nisur ditën me ne? Shumë bukur. E si pretit të ta thot tani, si pretit të thot? Për zotin! Po për lajmë. Po për që shumë kesh prej, po për zotin. Po për një gjithë mirë e bërë dhe unë pyjnë. Dhe pati, ka pasur momente, Gjesi, që ti ke shumë në emision edhe për treguar historinë e marrëdhënies tuaj në çift, të njohjes tuaj, gjithashtu, por edhe atë me gjyshen. Kanë qënë dy nga intervistat që ka qarkulluar masivisht edhe në rritë sociale ka pasur impactin. Në të rego ti pak. Do me thënë, në momenti kër unë i bëra surprizë në Nana Radire, së të them të drejtër, nuk besova se do kishte ka shumë impact. Mendova thjesht që të regjistroj atë që të ndodhte, që të bëja filmimin, që të kisha një kujtes unë për vetën time, për atë surprizë që do t'i bëja gjyshes. Po që në momenti kur vendosa që t'a shpërndaja, sepse besova se ishin disa emocione shumë të bukra, shumë të lezeshme, edhe pse jo, t'i ndanim me njerëzit që na ndjekin, bëri bum, video u pëlqye shumë, edhe në Nana Dirja vetë kur vajti në Shqipëri, më tha... Moj Gjesika të keshë nëna, a ka mundësi të ma heqë shfytyrën nga tubi sepse më ndaloj njërëzit rrugve? Shfytyrën nga tubi? Kushe di me sa pyti është për bashkë? Ju nuk e dini, por social mediat ka një emër për se cili nga këta. Messengerin e ka mesfëngjerin. Mesfëngjerin. Mesfëngjeri, oke, vazhdojmë. Po, mesfëngjeri. YouTube-in e ka Tubi, aty të Tubi është ajo platforma ku si pasa saj shifën gjitha videot. Oke, oke. Edhe Viberi, prise, kemi probleme edhe me Viberin, po se ma e mund të një se si e gjithë, ka një është të veçantë. Në tregu pak, Gjes, se si ishte më pas biseta jote me gjyshen kur doli nga studio e emisioni, sepse ne, në fakt, e nisëm për një bisetë shkurtë dhe kishëm një 10 minuta që faleminderit, në Nana Dire, faleminderit, faleminderit, dhe e nuk po ikte. Kjo do të thot, e shef, kur unë zem që jeni shumë të mirë, kjo do të thot që ajo është ndirë shumë mirë, edhe në fakt, sincerisht tani, pasha ka, kur e mora në telefon, që folon bashkë edhe, sepse kur i thash, Dana, do kemi një intervist, më sa, jo, më qukë se unë kam turp, unë do shkoj aty edhe nuk do flasë fare, vetëm që atë më pjusin, unë do përgjigjem. Edhe i thash, po ha, minena, po ha, unë, si kur unë djeva mirë edhe më duke, se vetëm vola unë. Asë gazetarë nuk i lasë të të flisë, ti tha. E përra vetë emisionin, po sa ishin shumë të mirë, unë djeva ashtë mirë, tha, ja kalova ashtë mirë, që për mua ishte knashtësi, që të tregoja historinë time. E pa jo emisionin në pas? E pa emisionin? Në tubë? E pa vetën e vetë? E pa, do të ma dërgosht sa atë video në tubit që ta shofë unë se si kam dalë. A e përqeju vetën? A u pëndua për ndoj një gjën nga ato që kishte thënë? Për shumë tha, bo më e qupë, bëra gabim që e thashtë të gjënë. Historinë me... Me pyëti, më tha mua, mos nuk fola gjë keqë, që si ka jo, e tha shumë mirë fole, të vërtetër. E mirë të keqenë nëna, tha mua. Po gjatë saj kohë, si ka qenë nëna Nadirja, si ka qenë shëndeti i saj, se atë kohë që e rikë tu ishte pak smurë, pra thoshte që ndjej smundjen. Ka probleme me këmbët, është operuar në sytë,
Do me thënë, tani që po afrohet vera, na kërkovi që të shkonte prapë në Shqipëri, sepse koha është më e mirë, edhe të mërkurën do shkoj unë të atakoj, shkojmë ne vazhdimisht që të atakoj, do me thënë, që të atakojmë, që të sigurohemi që të jetë mirë. Pastaj nga dimri e marrim edhe rrinë, dimrin e kalon këtu me ne, po në verë nga që ka edhe komshite, ju e pat vetë, është një zonjë që sa do edhe po të ketë probleme shëndetja, ajo nuk rrinë dot, nuk rrinë dot pa bërë gjë, edhe bajti në Shqipëri. Kemi vajtur me Denisin, i kemi bërë një surpriz tjetër, rezervuam një bilet, vajtje ardhje, do me thënë për një dit në Shqipëri, edhe vetëm kur i vajtëm të dera, pa i thënë gjë, pa i treguar gjë. I trokita derës, e hapi derën edhe më pa një herë kështu tha, jo, nuk ka mundësi, jam në ëndër, tha. Po, Denisin ku e ke, muj, edhe kur e nga dera. Supra, këtu tani, këtu qëndro, me Denisin, se atë ko që ishte këtu, edhe mënyra se si foli për Denisin, kishte sa rezerva. Po, e ka përmirësuar tani raportin me Denisin, e ka hequr nga mendi atë pjesë kohe. Po, po, se në fillim, kur dolën nga Love Island në telefonatën e parë, që mbaj mend këtë e kemi shpërndar bashkë dhe në studio, tha, more djalë, tha, se nuk kaluhet lumi kaq thjesht. Po, a që kishtë më duket, tani, sa herë, edhe kur flasim në telefon, po, Denisi, mirë, Denisi si është, që bën Denisi? Herën që kishim gjyshen këtu, ajo se që pati një kërkes për Denisin. Po, pra, po. Bëj fjalë për një nasë, më duket, se mbaj aman më të gjithë. Se nuk e la shumë qartë ajo, se thosht e gjatë gjithë kohë, se di vetaj, di vetaj. Pa. E fix, ashtu është, e din vetaj. E pra, e din vetë, skipse asë ja të qënë gëmënë. Akoma se ka ditur e. Po, ku di unë që planë është ka? Rezik do bashkëpunoj me në Nadiren edhe në këtë rast. Po, dhe do një surpriz. Do një super surpriz. Do një surpriz të bukur, se jo. Gjes, falemderit shumë që ishe edhe sot në emision për nga dreguar edhe pak për jetimin tuaj. Falemderit shumë dhe shumë të fala. Shumë dhe verë të mbarë, mirë pashim. Falemderit ju për që foj. Edhe në të pashim. Gjithë mirat. Fantastike, dhe sa solare është gjithë, gjithë kohës, edhe e gjendur, gjithë mund që në ke pasur mundësi dhe dëshiren për ta pasur në emision, aja ka qënë totalisht e gatshme. Tani, besoj se do të kemi një shkëputje fare të shkurte, do të kthejmë më pas me një gjyshe, do të rikthejmë. Një ishtë se ta kemi fizikisht. O, Bora, mos i thuaj më gjyshe. O, është gjyshe. Një super vajzë, ajo është vajzë, gjyshë më thuaj mua, këtë drejtë. Po, po, gjyshë i rejë, ti kalën në publicitet të keqen, ajde. Vajzë të keqen të gjyshë.